Vrasja dhe ecoptimi i trupit të gazetarit Jamal Khashoggi me dy tetor në konsulatën saudite në Istanbul nuk ka ndikuar tek presidenti Donald Trump që të ndryshoi politikën e Washingtonit ndaj Arabisë Saudite. Presidenti u pyet të martën rreth njoftimeve se cia ka vlerësuar me besim të lartë se princi i Saudit i kurorës urdhëroi vrasjen. Fakti është se ndoshta e bëri, ndoshta nuk e bëri. Po të shikosh Iranin se çfarë ka bërë, apo po të shikosh se çfarë po ndodh në Siri me Asadin, me qindra mijëra njerëz të vrarë. Ne jemi me Arabinë Saudite dhe ky qendrim nuk do të ndryshojë. Legjvendësi nga dy partitë e kritikuan deklaratën e presidentit për solidaritet me Arabinë Saudite, me shtyrë dhe kryetarin e largimit të Komisionit të Senatit për Marrëdhëniet me Jashtë, Bob Corker. It is a delicate situation. Është një situatë delikate kur flitet për një aleat afatgjatë që kemi patur për 10 vite, por kemi princin e kurorës, për cilin besoi se urdhëroi vrasjen e gazetarit. Gjua e përdorur tingëllonte sikur ata po shkruanin një deklaratë shtypi për Arabinë Saudite dhe jo për Shtetet Bashkuara. Senatori i Republikan Lindsey Graham postoi në rrjetin Twitter se Amerika duhet të trajtojë situatat e papërsosura në arenën ndërkombëtare, ndërsa pralajmëroi se kur humbim zërin ton moral, ne humbasim pasurinë ton më të madhe. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo ka kritikuar veçanërisht abuzimin e të drejtave të njeriut në Iran, por në një intervistë në radio të mërkurën, tha se Arabia Saudite ka bërë përparime të rëndësishme në çështje të drejtave të njeriut. Të martën ajo pyet nga gazetarët nëse politika e administratës Amerika e para nënkupton të drejtat e njeriut në fund. Përgjigjja më e mirë për pyetjen është që të flasim për ato që kemi bërë aktualisht. Ka patur përpjekje të mëdha në lidhje me zbulimin e fakteve mbi vdekjen, vrasjen e Jamal Khashoggit. Me gjithatë, zoti Trump ka bërë përzgjedhje në përparësi që lidhen me drejtat e njeriut, thot analisti Aaron David Miller. Ne duam që Saudite të mbajnë në kontrol Iranin, të ndihmojnë në rritjen e paqes izraelito-palestineze, duam të theksojmë meritat reformiste të princit, duke mos marrë parasysh faktin sa gjithashtu ka urdhëruar shtypin e egër ndaj gazetarëve të shoqërisë civile dhe rolin e vrasjes e zotit Khashoggi. Analisti përmend presidentin rus Vladimir Putin si një shembull tjetër të një udhëheci botëror, me cilin Amerika dhe vendet e tjera vazhdojnë të kenë marrëdhënie, pavarësisht pretendimeve për përfshirjen e qeverisë ruse në vrasjen e gazetarëve, kundërshtarëve politik dhe ish-spionëve.